Në këtë pjesë të parë të Studio Live do flasim për aktualitetin politik, por edhe ndërkombëtar. Me mua është bashkuar edhe në studio analisti mirënjohur Frok Çupi. Mirëmbrëma, kënaqësi. Mirëmbrëma edhe për mua, kënaqësi. Ta fillojmë me një zhvillim në fakt ndërkombëtar. Jemi 27 vite nga masakra e Srebrenicës. Mbi 8000 burra dhe djem musliman u vran nga forcat nga Austria Serbe në atë genocid barbar që ndodhi në Europën pas luftës së dytë botërore që tronditi jo pak Ballkanin, Europën, por edhe botën. Ju keni qenë edhe gazetar mjaft aktiv në atë kohë. Ne përshkruani pak si ka ndodhur, si u perceptuan në Shqipëri dhe Shqipëria mos gabon ka patur dhe ajo një rol, ndoshta në mënyrë indirekte. Ishte Ballkani luftës, ishte momente që ne dëgjonim çdo ditë ose lexonim lajme shumë tronditëse nga Ballkani. Më në fund nisi lufta në Bosnjë ku nuk pritej. Në viti 94 dhe kulmoi pastaj me masakrën e madhe të Srebrenicës. Cili ishte Ballkani atëherë? Ballkani ishte një zonë, ishte një bashkësi konsideroi, por në fakt ishte e tërë në konflikt. Ishte një bashkësi ku shiheshin interesa krejt të ndryshme nga njëri tjetri. Në Serbi, ose si më thënë, në ish Jugoslavi, nuk ishte mbaruar, ose si thua ishte në rrugë shpërbërja Jugoslavis, në Macedoni që ishte deklaruar e dalë prej Macedonisë, kishe shumë problemet të tjera etnike dhe konflikte, deri edhe në atentatin ndaj presidentit. Në problemi mbeti në Bosnjë. Dhe në Bosnjë ndodhi që u përqendrua, po ta shikojmë sot nga pozita shumë të ftohta, u përqendrua, si thua, e tër betejë kundër perëndimit. Nëse sot gjykojmë mbi Bosnjën, ne bëjmë një trajektore shumë të thjesht, me atë, si me thënë, me elementet e parë thilestar që po luhen sot në Ballkan për ta kthyer Ballkanin kundër perëndimit. E ka qenë e njëjta situatë, vetëm atëherë ishte një situatë tmerrësisht më e rënduar. E rënduar me viktima, e rënduar me armë, e rënduar me sulme, e rënduar me frikë. Si u prit nga shtypi shqiptar lufta në Bosnjë, më pas edhe ajo masakër? Ka patur ndoshta informacion të qartë, të plotë, apo si ishte Shqipëria atyre ditëve krahasuar me Serbinë dhe me ish Jugosllavinë? Ne kishim një gazetë të pavarur shumë të famshme të Bosnjës, Oslobođenja, me cilën ishim në kontakt të paktën edhe si individ, edhe si media, aq sa mund të kishte si media, ato 2-3 media që ishin në Shqipëri. Dhe këtu situata është pritur, ose si thua është lexuar, nuk është lexuar, për të thënë të vërtetën, nuk është lexuar me notat e sakta, të vërtetën, me vigjilencën e duhur. Zëri medias në ato vite për cilin flisë, ishte një shkretë të tirë. Si me thënë, bindën shkretë të tirë, sepse ishte situata midis qeverisë dhe medias, ishte situata folë qatë të duar, shë unë të bëjë qatë duar. Dhe kështu që ishte një gjë që nuk, si thonë në gjuhën popullore, nuk merrte lopata ujë në medias në krahasim me qeverinë. Qeveria kishte bërë aktet e veta, e kishte vënë në vij të gjithë rolin e vet. Shqipëria ka pasur rolin vendimtar në Ballkan, në përkrahje të luftrave dhe të viktimave. Domethënë kundër viktimave. Në Shqipëri atëherë janë transportuar, që nga viti 92, janë transportuar të paktën mijëra ton naft nga tre drejtime, nga Malizi, nga Macedonia dhe nga Kosova. Kështu që kjo ishte... Naft për kë? Nafta ishte sigurisht për Bulatovicin dhe Miloševicin. Bulatovici ishte ndimës zërëns presidenti ish Jugoslavis, por ndërkohë pas taj u bë presidenti Malizi. Bulatovici ishte njeriu më i afërt i Miloševiqit dhe Bulatovici ka zhvilluar gjithë bisedimet dhe kontratat
presidentin e Shqipërisë Sali Berisha. Kështu që e gjithë ka qenë zyrtare. Po sigurisht, zyrtare e njohur, po fshehur as nga Amerika, por që dolën. U krijua, u ndërtua një si thuash firmë ose si thuash atëherë, po që është një sipërmarrje, ajo ishte një sipërmarrje e Partisë Demokratike me emrin Shqiponja. Presidenti Shqiponjave ishte vet Berisha dhe kryet drejtor ishte Tritan Shehu dhe të gjithë ministrat e Berishës i kishte angazhuar siç ndodh në gjithë kupolën, edhe ndodh edhe sot me të në kupolën mafioze, i kishte në shefa ruajtës, për shembull kryetari Shikut. Gazeta ka qenë shefi i ruajtës së kompanisë. Dhe kjo ishte një kompani që punoi deri në vitin 1996. Në vitin 1996, pastaj u ndërtuan në atë mënyrë gjërat që të mos kishte më, të mos lejoje më një kontraband armësh dhe nafte. Kështu që e gjithë ajo sasi parashe, shumë e madhe. Nuk ishte as i lidhje me shtetin dhe me buxhetin e shtetit, as me arkën e shtetit, as me thesarin. Ajo e gjitha ishte apendiks, ishte në gjepat e Partisë Demokratike. Dhe kryesisht të Sali Berishës. Me sa është ka thënë, me sa ka lexuar pastaj Departamenti i Shtetit i Shtetit të Bashkuara, këto para që u fituan nga vdekja në Bosnjë, në Kosovë, etj., janë përdorur për firmat piramidale, sepse duheshin larë. Dhe firmat piramidale janë iniciative presidentit të kohës, janë iniciative dhe saj qeverie, me qëllim që të fshiheshin gjithë fitimet kolosale që ishin të pastroheshin, fitimet kolosale të firmave piramidale. Si arsyetonte në atë periudhë kohë qeveria e zotit Berisha këtë thyrje të embargos që erdhi nga Kombet e Bashkuara kashi i Jugosllavisë? Apo s'ka pasur justifikim dhe gjithçka mbaj e fshet? Ka pasur disa justifikime nga këto të krejt të papranueshme, do të thotë që ka justifikime taj. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë kërkuar her pas here çfarë po bëhet. Washington Times ka shkruar për embargon, ka bërë reportazhe në një situatë terrori sepse nuk lejoheshin gazetarët të shkojnë, kanë përshkruar se si vinin në botët me naftë, disa kalonin në Malzi nëpërmjet në rrugën kryesore, të tjerat pastaj shkarkoheshin se ishin 3 ose 4 pika karburanti atë, të cilat pastaj futeshin në për bidona, në për enë të mëdha dhe kalonin në për liqen. Shteti bëri sikur po luftonte kundër trafikantëve të vegjël, dhe realisht tentoi të luftoi kundër trafikantëve të vegjël që ishin me serbrator poshtë makinës e file të tilla, por megjithatë e la këtë gjë me qëllim që të ta sfumonte, ta përzihente me kontrabandën shtetërore. Dhe kështu ndodhi. Më vonë, presidenti i Republikës Berisha ka pranuar që kemi zhvilluar këtë trafik, e kemi thyrë embargon me këtë fjalë nuk e ka thënë. Për Kosovën ka thënë, mos gabon. Dhe ka thënë që mua më erdhën disa fshatarë Kosove dhe më thanë apo na qo shoku zoti Berisha apo na qon disa mazut, disa kështu karburant keq, na qo për traktorat. Dhe i thash kam për t'ia ushuar. Do të thonë është një mashtrim, një mashtrim shumë i ulët. Dhe e viti 96 ku shteti pastaj ra në krimin e zgjedhjeve, në krimin e votës, dhe të vrasjeve, ishte shumë e natyrshme. Kjo ishte rrugë shumë e natyrshme. Pse? Sepse shteti kishte rënë në krimin e kontrabandës dhe edhe të furnizimit me armë dhe me naftë për Bosnjën dhe për Kosovën. Pas këtij krimi, ku siç e thatë ju, brenda 2-3 ditësh u vran 8000 burra dhe djem musliman në Srebrenicë, çfarë është krim që të ngjall të rrotullon qethmisht. Këto janë vrarë me thuajse me të gjitha me armët e Shqipërisë dhe me naftën e Shqipërisë. Absolutisht. Dhe Shqipëria aty presidenti mban një krim mbi kurrizë, tre jetë. Asaj qeverisë, kur themi Shqipërisë, jo e popullit, ëh, Shqipërisë politike, Shqipërisë politike, Shqipërisë së atëhershme. Kështu që ajo është një krim që këta thonë se s'ka kryer krime
presidenti Berisha dhe kryeministri Berisha, në fakt do duheshin shumë si më thënë, gjukata, shumë dosje voluminoze për ta gjukuar atë krim makabër. Por desha të them këtë gjë se në atë kohë kishte hyrë në krim shteti dhe nuk kthej më. Nuk kishte ku shkonte më. U vra Remzi Hoxha u vra sepse zbuloi u zhduk marrdhënien, po, u zhduk, as varrin si atje. Zdihet ëmë sot e kësaj ditë. Sepse zbuloi që Berisha takoi me Miloševićin dhe me Arkanin, ndimsin më tafërt, një kriminal lufte i Serbis. Dhe ai u zhduk gazetari kosovari i cili kishte tër informacionin mbi këtë masakër. Ali Uka u vra natën në dhomën e tij, siç me të njëjtat mënyra siç u vra dhe Trebiska, siç u vra dhe Sokolov Dashi, siç u vran dhe njerëz të tjerë që kishin dëshmi, që njihnin dëshmi. Se besoni që dhe Zoti Oldashi mund t'jetë vrarë? Po patjetër, nuk ka asnjë mënyrë tjetër. Unë kam thënë që ishte ditën e parë, vazhdoj ta them dhe jam kreti i sigurt se Sokol Oldashi është vrarë për arsyen e brendshme të Partisë Demokratike. Mirë, vazhdojmë përsëri se ishte shumë një pjesë intriguese që më tërhoqi. Dhe kështu që filloi krimi me njerëzit dhe vazhdoi krimi me zgjedhjet. Nuk mundej presidenti i Republikës, i cili kishte kryer tërë atë krim të madh, botërisht i njohur, siç ishte Srebrenica, nuk mundej që të lëshonte pushtetin. Edhe pse aty kishte ardhur fundi, domethënë ndjehej një herë urrëtitje edhe neverie për të dhe për qeverinë e tij, megjithatë ai s'kishte si ta lindte pushtetin dhe i dhunoj zgjedhjet e majt, 26 majt, si që njëhet, të cilat pasaj shkuan në luftën civile të vitit 97, që disa thonë se ishte pragë luftë civile, por në fakta ishte lufta civile e menaxhuar nga shteti. Kjo është Srebrenica. Srebrenica është mallkimi i madh i kriminelëve të fundit në Ballkan. Si me thënë, është vepra e kriminelit dhe mallkimi i tyre. Nuk mund të përshkruhet çfarë ka ndodhur me Srebrenicën dhe çfarë ka ndodhur me Kosovën. Edhe me Kosovën ndodhin tërmete të lahtarshme. Qeveria atëherë do ndalen pak te raporti që ka patur qeveria saj kohe me rajonin. Folën për Bosnjën, folën për Malin e Zi, Serbinë, por edhe ndaj Kosovës ka patur një qasje pak e pak kuptimt. Zoti Thaçi është arrestuar, mos gabojem. Thaçi është arrestuar në Tiranë, ky heroi i famshëm i Kosovës. Adem Jashari është arrestuar në Tiranë. Cilat ishin shkaqet? Ka ngeluçi tymnaj ajo periudhë kohë. Si on njoh se mbani mend se ka ngeluçi kohë. Njoh shkaqet që të cilat i sipas fakteve që kam, sipas fakteve që kam lexuar, i lidh me analizën time, ato janë fakte për që atë gjurmoheshin. Gjurmoheshin lëvizjet e tyre nga Kosova këtu, sepse sa po kështë filluar lëvizja, unë praktikisht për arsye të njohjeve që kisha në Kosovë, e kam takuar të parët nga çunat djemë që erdhen në Tiranë për të përgatitur UÇK. Ne na duket një ëndër atëherë, në fakt. Ne duket gjë pa realizueshme dhe mendoja që këta po flasin kot. Por në fakt ata ishin njerëzit që po ndërtonin UÇK. Dhe sigurisht që shërbimet sekrete të Serbisë ndiqnin dhe njoftonin padyshim qeverinë shqiptare e cila merrte masat më njerëshme. I izolonte, i burgoste, i vriste, për shembull, Ilir Konushevski, nëse po, kujton gjë ky emër. Po, unë kam unë di, por sa publiku nuk e di. Ilir Konushevski ishte një djalë kolonel, mos gabojem. Pardon? Ushtarak. Ishte një ushtarak i cili merrej drejt për drejt me furnizimin me armë nga Shqipëria për UÇK-n në Kosovë dhe këtë rrugë bënte nga Tropoja. Po. Ishte në influencën e haklave, në kuptim ishte mik i tyre. Ata i ndihmonin shumë sepse haklat. Edhe ruanin mos gabonin. Ruanin haklat, kishin qenë në Kosovë si njerëz të njohur atje, si aktivistë, si aktivistë të luftës që po fillonte. Dhe në momentin kur Ilir Konushevski ishte i furnizuesi i UÇK-s, ndërsa një paralele tjetër në Kosovë, e cila mund gjallte
atëherë luftën më të egër në Kosovë, që Lëvizja Farkut. Dhe në Bujar Bukoshit. E Bujar Bukoshit. Se janë, ndoshtë janë harruar për njëzë, për t'i kujtojmë. Po, Bujar Bukoshit ka qenë kryeministër në ekzil. Por që ka marrë gjithë 3% e kosovarëve. Kosovarët kanë paguar me vite me radhë 3% e pagës të tyre për arsye për çështjen e Kosovës dhe për qeverinë e cili që janë marrë të tëra nga qeveria Bukoshit. Kështu që përplasja që ishte gati të ndodhte në Tropoj midis Farkut dhe UÇK-s do të eliminonte njërin prej tyre dhe do ngjallte do sot do kishim një luftë civile të Kosovës. Por për arsyen e Ilirit, Ilir Kunushevski dhe tyre haklajve për të thënë vërtetën, ajo u eliminua, por u vra Iliri, Ilir Kunushevski në afër kufirit kur pagalonte me armatimet për Kosovë. Qeveria e Shqipërisë në atë kohë si thua, nuk ka qenë, domethënë ka hyrë në konflikt me Rugovën, ka hyrë në konflikt me Thaçin, ka hyrë në konflikt me Amerikën për arsyen e Kosovës dhe kundështarët më të mëdhenj të marrëveshjes së Kosovës Rambujes. Të Rambujes ka qenë Sali Berisha që ishte tashmë në opozitë. Dhe ka bërë gjithë shka që të mos firmosim ajo marrëveshje. Nëse nëse nuk do firmosim ajo marrëveshje, nuk do kishim sot Kosovë shtet, nuk do kishim sot Kosovë të lirë. Zoti Çubi, si e shpjegoni që ajo periudhë ka shumë mistere, të cilat në një farë mënyrë lidhen vetëm me politikën shqiptare? Çfarë ka ngelur pa u zbuluar ose është interesante, shumë e gjerë kjo si pyetje, por shumë interesante. Çfarë ka ngelur pa zbuluar? Apo janë gjitha aty dhe Jo, nuk janë. Nuk besoj se janë, sepse ministri i mbrojtjes i Kosovës, Jakub, ky tjetri u vra në Tiranë. Vrasja e tij ishte fillimi i një epoke ala shqiptar që në Ballkan. Në raport me Shqipëria, domethënë Shqipëria politike, ka qenë strumullari i shumë aktiviteteve të politike që ka ndodhur në Shqipëri. Unë jam i sigurt se as ne, as arkivat e Serbisë, nuk e plotësojnë tërë kuadrin për të zbuluar se çfarë është roli kryesisht djallëzor dhe shumë i rëndë i shtetit shqiptar në atë kohë. Kam përshtypjen se arkivat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë thuajse gjithçka në raport me këto zhvillime që qenë realisht qenë dramatike. Lufta e vitit 97 u ndez me nuk qenë rastësishme sigurisht në Shqipëri. Atje kanë marrë pjesë disa shtete, nuk kanë marrë pjesë vetëm shteti shqiptar. Kanë marrë pjesë sigurisht luftarët e Farkut në të Bukoshit. Kanë marrë pjesë Cila linjë ka qenë Farku i Bukoshit? Farku i Bukoshit ka qenë Edhe në Tiranë ku e kishte linjën kryesore të bashkëpunimit ndoshta? Nuk e di. Bashkëpunimi në Tiranë ka pasur, domethënë, ishte krahu i shërbimeve sekrete të Tiranës, domethënë shiku i gazetedës atëherë ishte i tërë në lidhje në kontakt me Farkun. Nëse nuk do binte, në 96 në thuj se Ra Berisha, sepse u vu në qendër të vëmendjes botërore, por nëse Berisha nuk do binte në vitin 96, sot Ballkanit do të ishte një konfigurim krejt tjetër. Do me thënë do ishte i tëri në luft, ose i tëri i bër salat. Do me thënë, vetëm interesat e Shqipërisë ishin të sakrifikuara për të vëzhguar andej. Si dhe që të themë se lufta e vitit 97 është bërë me disa komësi, ndërë të cilët dhe iranianët, që kanë luftuar në Vlorë, por mbi të gjitha ishte qëllimi Kush i solli? Ata qenë, ju më thoni se cilat qenë lidhjet tona me Srebrenicën. Një nga lidhjet është se në kohën kur në Srebrenicë po luftonin luftëtarët
iranian që kishin ardhur në ndihmë të muslimanëve, pasi Kombet e Bashkuara thujse dështuan në Srebrenicë. Ndatë ko lufta ishte në rënje, në degadense vetë, nuk mbaheshin më ata ushtarë, dhe një pjesë e tyre kanë ardhur dhe kanë luftuar deri në Vlorë. Nëse keni parasysh, po ju se disa, keni parasysh që ne... Kam qenë mosh të vogël, po disa imbaj më në të farë jetë e media. Për një, për shumë, për një detaj shumë të thjesht, që njerëzit në Vlorë përshëndesin me tregishta. Po mbajmë, edhe në jug të... Në jug të... Po nuk e kishin të qarë pëse në... Ata e bënin në mënyrë kështu empirike, se e dinin që mendonin se nxenin Berishën dhe ishin kundër Berishës. Në fakt, simbolin me tregishta e solën luftëtarët iranian që erdhën nga... Nga Bosnia. Bosnia, sigurisht dhe këta të Farkut që erdhën këtu, por... Qëfar simbolizante? Është një nga simbolet e krishtrimit të Serbisë, nuk jam shumë i qartë, do të thënë dikur e kam ditur, serb, kam është një simbol serb. Por që atje e kishin mësuar atje dhe e transmetuan deri këtu. Në Vlorë, në Gjirokastër, në Sarandë, këta u diferencuan shumë nga kosovarët, sepse djemët e Kosovës që erdhën në emër të Farkut, në emër të Berishës sigurisht, për luftuar në Vlorë, ata sigurisht në betejat e tyre u plagosën, por janë perceptuar se ishin kosovarë dhe janë marrë në përshtëpi. Janë marrë në përshtëpi e vlonjatëve, janë mbajtur, janë kuruar, janë ushqyer, janë bërë miq dhe pastaj u kanë thënë, nëse doni të rrini në shpitona, jeni mirë të ardhur. Ndryshe për të luftuar, mos qëndroni këtu, nisuni për Kosovë dhe kështu ka ndodhur. Kështu ka ndodhur me... Interesant, se kështë dëgjuar më herët këtë tezë. Po, ju keni qenë vetë. Un kam qenë vetë atje. Aktor mediatik. Jo, kam qenë vetë atje se isha edhe një njeriu më, si thuash, më i dëshuar, më i dashur për Kosovë, për vlonjatë, me të thënë vërtetën. E kaloja gjysmën e kohës që më mbanin në krah. Më falni për mungesën e modestisë, por jo, që isha njeriu numër 1 atje, domethënë, isha njeriu që më shikonin në sy. Dhe kam jetuar në përshtëpitë e tyre, kam parë këto situata, mi kanë treguar, i kam njohur, e tjerë. Ajo është një periudh që në mënyrë çuditshme, qoftë edhe ndoshta edhe për shkak të naivitetit të medias, naivitetit politikës, politika u bë së bashku pastaj etj. Ajo është një periudh e pazbuluar dhe ka mundësi që të harrohet tërësisht. Pikërisht pyetja e fundit, zoti Çupi, çfarë do të bëjë drejtësia në lidhje me gjithë atë periudhë të errët për Shqipërinë, e cila solli 97-ën pasojë fatale që ndoshta edhe ende po vijojnë të ndjehen. Drejtësia ka një detyrë për të thënë atë që ndjej, drejtësia ka një detyrë që të mos e lejoj këtë brez të kalojë në botën tjetër pa e parë se krimi ndryshkohet. Domethënë duhet t'i jap një provë para këtij brezi, para këtyre njerëzve që jetojnë, se krimi i madh dështohet, jo vetëm krimi i vogël, që dikush i zeprit dikujt ose për arsye të konfliktit për drogën etj etj zgjen një tjetër që në raport me këto krimet e këtij lloji janë shumë të vogla. A ka mundësi drejtësia? Kur nuk pyetet nëse ka mundësi drejtësia dhe a ka mjete, sepse kjo është punë e drejtësisë dhe në çdo moment ka mjete. Nëse ne hym për të diskutuar nëse ka apo s'ka mjetë e drejtësi, atëherë nisim edhe e përpunojmë këtë ide, sikur s'ka mundësira dhe tjerë. Askun në botë krimet e vrasjes dhe krimet e zhdukjes në masë, krimet e furnizimit të makinës ushtarake të një pushtusi dhe të një sundusi, krimet e rrënimit të ekonomisë dhe krimet e trafiku të armëve, kur nuk parashkruan. Kështu që këto janë hapur, janë aty, i kemi aty, sigurisht që nuk do zbulohen 100%, ashtu si nuk u zbuluar Srebrenica që ishin një për një, 12.000 njerëz mbetën të pazbuluar, 12.000 njerëz janë pavarë akoma. Edhe sot e kësaj dite. Sot e kësaj dite. Edhe Kosovë, jo vetëm Bosnia. Po flisim për këtë, për Kosovë akoma dhe më shumë, dhe është një prej pikave që mua më duket shumë e drejtë, në çdo moment duket e drejtë, kur politika kosovare thotë duam të çojmë në shtëpi. Eshtrat e njerëzve. Mirë. Zotë që më falenderoj që ishe në Studio Live, kënaqësi si gjithmonë, ngritëm shumë pikë pyetje, por besoj që ja vleti për të folur në këtë ditë, e cila është 27 vite
pas asaj masakre që tronditi jo pak Europën, por edhe botën. Faleminderit. Faleminderit juve.